Allahu Dhul Gjelal e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndim dhe falje të mirë filt kërkojmë. I madhi Allah Dhul Gjelal nga gjut, zemrat dhe veprat tona je i falenderuar gjdoher, po me thekst veçant në këtë dit gjumaje, në këtë moment të përbashkimit, në këtë moment të zbritje së mshirës tonde, në këtë moment ku krah për krah me neve janë krijesat më të mira me lajkët e tua, të falenderojmë i madhi Allah që ke mbjell në zemra tona imanin e pastër për ty, iman që jep shije jetës ton, punës ton, veprimtaris ton, dynjas ton, e jemi të bindur i madhi Allah se do të japësh edhe ahiretit ton. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që na i pastrove zemra tona nga çdo zili, inat, urrejtje, dashaketësi, e na i ke mbush për plot, ama bash për plot, dashuri, respekt, mirë kuptim, falje, humanizëm e tolerancë. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që koka tona i ke mbush me njohuri të pastërta, pozitive, progresive, produktive, për ne, për familjen ton, për fen, për adhëjën ton, e jemi të bindur se këto njohuri do të na shërben edhe për ahiretin ton. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove vlad, e që na furnizon për çdo ditë dhe për çdo natë, edhe kur ndoshta nuk jemi dhe aq meritor. Për shëndetet selamet, qofshin për mësusin e njerëzis, për ambasadorin e ruzullit toksor, për doktorin e zemrave tona, për shefaxhiun e parë dhe të fundit, nesër kur do dalim para Zotit, e nuk do të ketë dobi prej mallit, as e vladit, do të jetë Muhammed Mustafaja, i cili do të ndërmjetësoj për të gjithë besimtar dhe besimtaret, cilët dhe cilat kanë besu, kanë shqiptu dhe kanë realizu në vepra La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Të dashurit e me vëllëzër dhe ju motra, është gjumaja e parë për 2024. Dhe shumë jam mendu gjatë se me çka të filloj këtë gjuma. Mirë po në fund kam vendosë që të filloj me atë që më varët suksesi, me atë që fitohet dynjaja, me atë që nuk le as gjon mangu në këtë dynja, me atë që fitohet ahireti, me atë që fitohet xheneti, me atë që fitohet kënaqësia Rabbul Aleminit, me atë që është qeliza, bërthama, oaza e shoqërijës, aja është familja. Po fillojmë me një mesazh të shkurt për familje dhe rreth familjes, për të kuptu edhe nëse nuk flasmi asgjë për t'ja dhënë hakun kësaj teme, po ta kuptojmë një herë për gjithmonë që suksesi ynë fillon prej familjes. E sidomos te përzgjedhja e bashkëshortës apo te asaj në përzgjedhjen e bashkëshortit. Kush ja ka qëllu në martes, ja ka qëllu në jetë, në dynja, e ja ka qëllu edhe në ahiret. Kush dështon në martes, ka dështu në dynja, e ndoshta ja ka më bosh kaktare, me ja shkatru dhe me ja humbe dhe botën tjetër. Mas çdo familje të sukseshme, fshifët një grua sukseshme, një bashkëshorte, një non, një motër, një vajzë sukseshme. Mpas çdo burri të sukseshëm, fshifët një grua shumë vizionare, shumë durimtare,
shumë edukative, shumë e dashur, shumë e përkushtume për bashkëshortin e saj, për familjen e saj. Pas çdo familje që ka rend, që ka qetësi, që ka rahati, që ka pastërti, që ka menaxhim të mirë, fshifët një grua e sukseshme. Pas çdo familje dështake, pa menaxhim, pa edukat, pa pastërti, pa rregull, fshifët një grua ndoshta që nuk është e nivelit të duhur. Për këtë përzgjedhja këtë, dashurit e mi, për të fillu, martesa në islam ofron qetësi për shpirtin dhe paqe për mendjen. Përmes aktit martesës duhet manifestohet atmosfera e dashurisë, e mëshirës, e harmonisë, e këshillave të ndërsjellta, me qëllim që krijojnë një familje të shëndosh dhe një familje edukative. Në prizmin islam, gruaja shiqohet si një nga gëzimet më të rëndësishme të kësaj bote. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam thejke, kjo dynja është pasuri, e pasuria më e madhe e kësaj dynjaje është një grua e mirë, e ndërgjeshme, e përgjeshme, punëtore, vizionare dhe durimtare. Për këtë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam e dhon kemi indikacion, një katalog manuel të përzgjedhjes së bashkëshortes apo ajo në përzgjedhjen e bashkëshortit. Thë ke janë katër gjëra që duhet t'i keni parasysh. Gruaja martohet për pasurinë e saj, për prejardhjen e saj, për bukurinë e saj dhe për fenë e saj. Martohet për prejardhjen e familjes, aspekti gjenetik qënë shumë peshë të madhe, së da e spjegon edhe mjekësia, po i madhe Allah na i ka tregu para 1445 viteve. Për këtë profeti thejke, besimtari me iman të plot, është ai që është i sjellshëm, kurse më i miri prej jush, është ai që është mirë me gruën e vetë. Allahu ka thonë në Kur'an, wa min ajatihi, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, prej shenjave të Allahut të madhrisë të tij është që nga ju, prej ju, për ju ka kriju bashkëshortët e juaja. Për çka o Zot? Li taskunu ileha, që të gjeni qetësi, prehje, harmoni, lumturi, unifikim, pasuni te këto. Wa ja'ala bainakum mawaddatan, ka kriju te ju dashurinë mes juve. In fi zalika, për këtë këto gjëra janë li qaumin yatafakkarun, për njerëzit që mendojnë, meditojnë dhe i fusin në praktik. E jani me mua dashurit e mi në një tregim shumë interesant. Një burr erdhi te profeti Muhammed alayhi salatu wassalam dhe i tha: "O i dërguari i Zotit, e kam shkruar emrin tim në listë për të marrë pjesë në filan ekspeditën, në filan luftën, kurse gruaja ime po niset për me kry haxhin." Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i tha: "Kthehu, fshije emrin nga ekspedita." Thehu dhe shoqëru e grun tane për në haqë. Kthehu se ma me rëndësi është që ju dëzbosh ku me qenë në këtë obligim, se sa ti në luft e ajo për me kryen obligimin e paqës. Pse? Shoqërimi nga familjarët e afërt të gruës, që në termin fetar quhet mahrem, gjatë udhëtimit është nga respekti ndaj gruas dhe jo nga dyshimi për të.
Pse musliman se lojnë kur gruan vet? Se lojnë vet për shkak të respektit, afërsis, dashuris që e kanë për të, jo nga friga dhe dyshimet për të. Kjo duhet eliminohet. Shoqërimi me të është për ta mbrojt atë nga dëmi e nuk është për ta monitoru atë. Muslimat për ju bajshin stres grove, për ju nëjshin vesh mbi kok. Nuk është për ta monitoru atë, por është për ta mbrojt nga dëmët që mund t'ja shkakton dikush asaj. Gjdo uthtemi ka telashet dhe vështërsit e veta. Ajo është e but për nga krijimi dhe kjo fe kujdeset për të. E mësë mirë ti, kujdeset për të, prindrit, familja e saj, bashkëshorti, fëmijët e saj. Gruaja e vetmuar është e lakmuar nga të tjerët apo nga njerëzit me ndje lehtë. Dhe kjo fe e mbron atë. Kjo fe e mbron atë. Abdurrahman ibn Aufi, njëri prej shokëve shumë të nderuar të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, po bukur shumë xheloz ndaj gruas. Gruaja shkoi ke në xhami për t'i fal vaktet e këtij jarkë i natë. Tha ke po mi fol brenda i kush? Ha? Edhe sa herë që u mundoi ke atë me ndal prej xhamisë, ju kujtoj ke fjala Muhammed Mustafa që ka thënë, mos i pengoni bashkëshortët e juaja për në jetën publike, për në xhami me shku, mos i pengoni ata. Smujke, ka thënë Resulullahi, po një ditë ja bëri asaj një lajkë. Morra ja abdes edhe dul për namazin e akshamit. E kë e priti në namazin e jacijës me dal për para dhe dul. Taman mrinit e xhamia u këthy në kahjen e kondërt për ka shpia dhe e po gruan e ti duke arë në xhami dhe i shkoj afër dhe i mshoj me bryl, me kra. E aja nuk folja asgjë, po në moment u këthy edhe erë të shpia. E folja cilën, burri vjen shpi, s'po flet asgjë, të nesrit mëngjesin, aja po folin shpi, nuk po den xhami. Drekën, mbramja i tha, oj gru, qa ka ndodhë që ti nuk po den xhami? Tha bashkëshorti im, kam shku në xhami kur burrat kanë pas njerëzillak. Ama kur u humbi njerëzillaku prej burrave, ka thonë Muhammed Mustafaja, ma mirë për gjinin femrore është me falë namazin shpe. Kur humbi njerëzillaku prej burrave, ma mirë për e fali do thotë namazin në shtëpi. E dashurit e mi, në momentin kur je shok, apo kur një shok, ma shkurt, i të dërguarit a Allahu sallallahu aleyhi wasallam, kishte vendos të bënd të gjihad, kurse bashkëshortja të shkon në haqë, profeti e urdhëroi që ta braktis gjihadin e ta shoqëron gruan në haqë, si kur po don të thot kjo fej se mbrojtja dhe kujdesi ndaj gruës tënde, gjithashtu është gjihad. Gjithashtu e ka shpërblimin e gjihadit. E kjo fej për mes mbikëqyrjes mahremit, nuk e ka për qëllim që ta kufizoj femrën, bashkëshortën, por e ka për qëllim që t'i dhurosh asaj për gdhelje, siguri dhe maturi që ajo të jetë e qetë dhe ta kryjnë obligimin pa asnjë pengesë. Dhe krejt në fond, a ka respekt më të madh për gruan se sa momentin kur Othmani ibn Affani kishte vendosur për të shku në luftën e Bedrit e pasi që gruaja e tij ishte e sëmur, profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i tha, ti duhet të qëndrosh dhe të kujdesesh për shëndetin e saj dhe ta trajtojsh atë mirë, mos shkoti në luftë. E pastaj, profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, kur e ndajti plaçkën e luftës me luftëtarët, sa ju dha luftëtarve, i dha dhe Othmani ibn Affanit që është për kujdes për bashkëshortën e ti në shtëpi.
E dashurit e me vëllëzër dhe ju motra, neve sot ndëgjojmë se gruja është sëmor e ky shumë pak kujdeset për shëndetin e saj. Gruja është sëmor e ky më një herë shkurorizon atë. S'kam kohën e më marrë, do thot me smujën tane. Po kush ka qef, kush ka dëshirë me usë mu? As kush, fetarizmi, burëria, advetarizmi, vlerat njerëzore, morale, dalin në pa në ato momente krize, kur ti ju përkushtohësh asaj, apo aja të përkushtohë ty, jo vetëm në momente gëzimi dhe lumturie. Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.